Përshëndetje të gjithëve në Gota Make Up nga unë Xheni. Sot do realizojmë një make-up në ngjyrë jeshil. Shikoni tani se si jam, më besoni dhe në fund do shikoni rezultatin. Fillojmë me një bazë ngjyrë kaf. Dhe aplikojmë në gjithë kapakun e syrit. Fillojmë me aplikimin e një ngjyre nga jeshilet që do përzjedhim, sepse do jetë një miksim. Do marrim një ngjyrë jeshile pak më të errët për të plotësuar pjesën e fundme të syrit. Do vendosim pak concealer tek pjesa e parme e syrit në mënyrë që të bëjmë bashkimin me një ngjyrë shimmer, e cila do jetë përsëri jeshile. Ngjyra që po aplikoj është përsëri shimmer dhe është e bardhë, në mënyrë që të krijohet një kontrast në pjesën e parme të syrit. Pa humbur kohë, do vazhdoj me penelin, pastaj për çdo defekt që mund të ketë pasur gjatë aplikimit të toneve, do i korrigjojmë përsëri në fund. Tani, pasi kemi përfunduar me penelin tek të dy syt, të përforcojmë që pikët me rimel. Korrigjojmë gabimet që kemi bërë gjatë make-upit, për të vjuar më pas me pjesën e baking. Pjesa e syve thuajse është e përfunduar, mund të bëjmë disa korrigjime në fund. Ndërkohë që procesi i baking vijon në mënyrë që të mbyllen porët, ne do të bëjmë konturimin për të theksuar pjesën e mollzave dhe për të krijuar strukturën e rregullt të fytyrës. Tani vijojmë me konturin e buzëve, po marr lapsin tim pak më të errët në mënyrë që të krijoj formën perfekte të buzëve, më pas do të vendosim një ngjyrë nude, në mënyrë që të mos kemi buzë të rënduara, duke qenë se make-upi është më së i theksuar, kështu që vijojmë pa humbur kohë. Tani do bëjmë pak konturimin e hundës. Momentalisht make-upi duket kështu. Pasi të kemi rregulluar dhe flokët, mund t'ju paraqesim rezultatin përfundimtar.